më shumë se 2 vite pas tërmetit të nëntorit 2019, në Durrës, dëmet dhe pasojat e tij janë të pranishme kudo. Rindërtimi vijon të mbetet një proces problematik që do të shoqërojë çdo turist që do të vizitojë qytetin gjatë këtij sezoni, por dhe që ka sjellë protesta të herpasershme. Jo vetëm institucionet arsimore, por edhe objektet të banimit kanë pasur dëme. Zyrtarisht, autoriteti vendor ka realizuar 12 prokurime. Shuma e të nderuar është rreth 1.6 miliard lek, por 23 pallate dhe 32 banesa individuale, por në asnjërin prej tyre nuk ka përfunduar procesi i rekonstruksionit. Sipas ekspertëve, objektet me shkallë të tillë dëmi kërkojnë jo vetëm rekonstruksion, por edhe përforcim për hapësirat e përbashkëta. Janë 43 objekte me nivel dëmi DS4, për të cilat bashkia ka kërkuar fonde për arkimin e projektit të përforcimit. Ndërkohë, sipas vëzhgimit të realizuar në terren me kameran ton, pasojat e tërmetit, veçanërisht në zonën e plazhit, jo vetëm janë të pranishme, por do të vijojnë të jenë edhe për një kohë të papërcaktuar, por të gjatë.